Zonja dhe Zotrinë, përshëndetje, po fillojnë lajmet e orës 13 në televizionin publik të Kosovës. Në dhomat e specializuara të Kosovës në Hagë, edhe sot po vazhdon procesi gjyqësor ndaj krerëve të ushtrisë shqirimtare të Kosovës, Hashim Thaçit, Kadri Veselit, Jakup Krasniqit dhe Recep Selimit. Dëshmin ende po e vazhdon ish shefi shtabit të ushtrisë shqirimtare të Kosovës, Bislim Zirapi, i cili po merret në pyetje nga mbrojtja e Krasniqit. Në kohën kur i keni shërbyer shtabin e përgjithshëm, ju nuk jeni i informuar për ndonjë nga qëllimet e përbashkëta për frikësimin, keqtrajtimin ose për kryerjen e dhunës kundër anëtarëve të LDK-s, apo jo, dëshmitar? Nga ana ime, jo. UÇK-ja ka qenë ushtri vullnetare, apo jo, dëshmitar? Që këma nga fillimi, ka qenë ushtri vullnetare, se nga popli këtë dalë, këtë vullnet i saj. Çdo vendim për të kyçur në UÇK është bërë mbi bazë vullnetare, apo jo, dhe ka qenë në dorë të secilit prej individëve që ka vendosur që të kyçur në UÇK. A është sa kjo dëshmitar? And in your time in the general. Në kohën kur keni shërbyer shtabin e përgjithshëm, ti nuk ke qenë i informuar për ndonjë qëllim përbashkët për të kërcënuar, për të keqtrajtuar ose për të kryer dhunë ndaj personave që kanë vendosur të mos kyçeshin atëherë në UÇK. A është sa kjo dëshmitar? Në kohën kur keni shërbyer shtabin e përgjithshëm, ju nuk keni qenë në dieni të ndonjë qëllimi përbashkët për të keq trajtuar, për të kryer dhunë ose për të friksuar civil të popullsisë serbe ose të etnisë serbe. A është sa kjo dëshmitar? And you are also not aware. Po ashtu nuk keni qenë në dieni në nivel të shtabit përgjithshëm që ka pasur një qëllim përbashkët për të keq trajtuar, për të kërcënuar ose për të kryer dhunë kundër rombe apo kundër pakicave të tjera etnika. A është sa kjo dëshmitar? And as you told us on the third, sigurisht se na keni thënë me 3 korrik 2024, ju nuk keni qenë në dieni të ndonjë qëllimi të përbashkët në nivel të shtabit përgjithshëm për të friksuar, për të keq trajtuar ose për të kryer dhunë kundër individëve që dyshoheshin që të ishin bashkëpunëtor ose oponent të UÇK-s. A pajtojnë me këtë dëshmitar? Dhe sigurisht, zoti Jakup Krasniqi nuk ka qenë i përfshirë në ndonjë plan të tillë. A është sa kjo dëshmitar? Nuk mund ta di. Qësë do shek që ka qenë pranë me, nuk u kom pa që ka vepru në drejtim. Presidentja Vjosa Osmani u ka dërguar mesazh mërgjimtarve për mes një videoje ku shfaqen disa pjesë të Kosovës. Ajo tha se bashkadhetarët janë zemra dhe shpirti Kosovës, duke u bërë thirrje që të vinë më shumë në atdheun e tyre. Bërgate dashur, motra e vlezër, saher këtheheni në atdheun tuaj, ju këtheheni të familje tuaja, dhe të dashurit tuaj, të kujtime tuaja, të toka juaj. Këtimi juaj është ritakim dhe ribashkim që ka përcen distancën dhe kohën. Bujaria dhe përkushtimi juaj për të mbajtur të fort lidhjen me atdheun është jashtë zakonshëm. Mali për Kosovën është një lidhje që na bashkon kudo që të na qoj jeta. E këtimi juaj këtu forcon identitetin ton kolektiv dhe na kujton shpirtin e qëndrueshëm të popullit ton. Kosova tani më shumë se kur ka nevojë për ju. Përvojat, aftësitë dhe perspektivat tuaja janë teje të çmueshme, ndërsa ne vazhdojmë të ndërtojmë një të ardhme më të ndritshme për atdheun tonë të dashur. Ju ktheheni në vatra tuaja, ju ktheheni në Kosovën tuaj, atdheun tuaj shpirtëror. Dyert, zemrat dhe shtëpi tona janë të hapura, sepse ju jeni zemra dhe shpirti i Kosovës. Kryeministri Albin Kurti priti udhëheqësen e re të zyrës së UNICEF-it në Kosovë, Veronika Vashchenko. Kurti e uroi atë për detyrën e re dhe i ofroi bashkëpunim në fushën e rinisë dhe të edukimit. Gjatë takimit u veçua rëndësia e përpunimit të dhënave të mbledhura nga regjistrimi i popullsisë dhe u mirëprit votimi i ligjit për rinin që u miratua javën e kaluar në Kuvend. Kryetari i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, Ramush Haradinaj, edhe një herë ka adresuar kritikat e ashpra
në drejtim të qeverisë Kurti. Ai ka përmendur kryeministrit sanksionet e vendosura nga SBA-ja dhe Bashkimi Evropian, mungesën e njojeve për gjatë këtyre viteve të qeverisjes, ikjen e mbi 200.000 qytetarëve nga Kosova dhe shumë çështje të tjera. Aradini theksoi se dëmi në buxhet deri tash nga kjo qeveri është rreth 300 milion euro, duke përmendur edhe tenderet një burimor në vlerë 250 milion euro për dostat e miqt. Tutje kreu i AK-s ja përmendi kryeministrit edhe statusin e veteranit të luftës, për cilin tha se e ka marrë pa e veshur kur uniformën e UÇK-s. Do të flasim tani për një rast të rënd që ka ndodhur mbrëm në Rahovec. Një 3-vjeçar ka vdekur pasi dyshohet se është goditur aksidentalisht nga një dere hekur të mbështetur nga muri. Policia ka njoftuar të hënën se gjatë mbrëmjes, viktima është dërguar në emergjencën e spitalit rajonal në Gjakov nga prindi i tij, ku mjeku kujdestar e ka konfirmuar vdekjen. Ai kishte pasuar lëndime të rënda trupore, të cilave nuk ka arritur të mbijetoj. Me vendim të prokurorit, trupi i pajet është dërguar në Institutin e Mjekësisë Ligjore për Obduksion. Presidenti Amerikan Joe Biden dhe ish-presidenti Donald Trump kanë bërë thirrje për unitet dhe ulje të tensioneve politike pasi ky i fundit i mbijetoi një atentati të shtunë. Donald Trump ka arritur në Milwaukee të hënën për të bërë përgatitjet përfundimtare për nominimin presidencial republikan në fund të javës, pasi i shpëtoi me vështirësi një atentati që ai tha se tani është një mundësi për të bashkuar vendin. Në fjalet e tyre të dielën, si Trump, ashtu edhe presidenti Joe Biden, bën thirrje për qetësi dhe unitet dhe uljen e tensioneve politike në vend. Biden bajti një fjalim televiziv nga zyra ovale në shtëpinë e bardhë të dielën. Nuk ka vend në Amerikë për këtë lloj dhune dhe për asnjë dhunë ndonjëherë, ne nuk mund të lejojmë që kjo dhunë të normalizohet, ka deklaruar presidenti Biden. Ish-presidenti Trump, që po mbante një tubim fushate të shtunë në Butler të Pensilvanisë, që është shtet kyç në zgjedhjet e 5 nëntorit, u qëllua nga një 20-vjeçar me një pushkë AR-15 nga Çatia. Një është të goditi veshën e tij të djathtë, por nuk e plagosi rënd. Një person në turmë u vra dhe dy të tjerë u plagosën, përpara se agjentët e shërbimit sekret të qëllojnë për vdekje të dyshuarin. Zyrtarët e FBI-s kanë thënë të dielën se sulmuesi veproi vetëm, ndërsa ende nuk kishin identifikuar ndonjë ideologji të lidhur me të dyshuarin ose ndonjë indikacion për çështje të shëndetit mendor dhe nuk gjetën gjuhë kërcënuese në llogarinë e rrjeteve sociale të dyshuarit. Ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion të lajmeve, për këto dhe zhvillimet e tjera takojmë në orën 15:00. Deri atëherë, mirupafshim.